Sot ndodhem në Shëngjin dhe kam një apartament 2 plus 1 me një balkon të jashtëzakonshëm në super pamje nga deti. Apartamenti është komplet i mobilum, mungojnë vetëm te njëra nga dhomat, mungojnë shtretnit që lehtësisht mund të vendosen. Zotërit, nga që nuk kanë fëmijë, kanë vendosur me e ba në tip gardarobet dhe me përdor vetëm një dhomë gjumit. Apartamenti është komplet i mobilum dhe i gatshëm për banim. Në katin e 9 të një godine të re me ashensor dhe, si që shifni, pamje si nga saloni ashtu dhe nga dy, është super apartament. Gjëja që është më rëndësishme, apartamenti i gëzon certifikat pronësie. Për më.